Janë arritur këtij viti e ka gjetur shkollën vjeçare Maria Katulini në këtë gjendje. Ndërkohë që nxënësit e saj janë shpërndarë në dy shkollat e mesme të qytetit për të zhvilluar procesin mësimor, gjatorëve të pasdites, punimet për rikonstruksionin nuk kanë përfunduar. Godina do duhet të dorëzohen në gusht të 2017-s. Në tabelën që duhet të tregoj datën e fillimit dhe të mbarimit të punimeve, është shënuar thjesht, afati 240 ditë, ose thënë ndryshe, 8 muaj. Askush nuk mund të kuptoj se kur ka nisur realisht rikonstruksioni i saj. Si pas kontratës që është lidhur me Bashkin Durës, firma ndërtuese duhet i kishte përfunduar me kohë punimet, të cilat datojnë që nga marsi i vitit 2017. E vendosur në një nga zonat qendrore të qytetit bregdetar, Maria Katulini është një nga shkollat më të preferuara të sistemit nëndvjeçar. Numri i lartë i kërkesave për regjistrim e ka karakterizuar çdo fillim viti mësimor. Por për shkak të faktit që punimet nuk kanë përfunduar, fëmijët që studiojnë në këtë shkollë janë të detyruar të shpërndahen në ambiente të tjera dhe të përshtaten orarit as pak të pëlqyer prej tyre, pasi duhet të presin që të përfundojnë procesin mësimor nxënësit e shkollës përkatëse. Kjo ka bërë që numri të regjistruarve për vitin mësimor 2017-2018 të ulet ndjeshëm. Nëse afatet do të ishin respektuar, shtatori 2017-s do të kishte gjetur këta nxënës të ulur në bankat të shkollës së tyre. Aktualisht, punimet vazhdojnë me afat të papërcaktuar.